Territori i Kosovës për ditën e njëjtë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe rreshje shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 12 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 21 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1-3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovic 13-21 gradë Celsius, Podujev 13-19 gradë Celsius, Skënderaj 12-19 gradë Celsius, Pej 16-19 gradë Celsius, Prishtin 13-19 gradë Celsius, Gjakov 14-21 gradë Celsius, Malishev 13-18 gradë Celsius, Gjilan 12-20 gradë Celsius, Ferizaj 13-18 gradë Celsius, Kaçanik 13-18 gradë Celsius, Prizren 14-18 gradë Celsius.